Lëvizja Znam akuzon LSDM dhe Venko Filipçen për sjellje të papërgjegjshme dhe bllokuese në proceset politike, duke ngritur dyshime se mund të përgatitet një skenar për braktisje të kuvendit dhe bojkot të zgjedhjeve parlamentare. Sipas Znam, këto veprime lidhen me frikën nga humbja e zgjedhjeve dhe përpjekjet për të ruajtur kontrollin brenda partisë, ndërsa theksojnë se vendi ka nevojë për stabilitet, përgjegjësi dhe vazhdim të rrugës europiane. Во изминативе денови сведоци сме научени и на еден длабоко неодговорен и деструктивен однос од страна на СДСМ и Венко Филипче, особено во контекст на измените на законот за влада. Со овие измени јасно е дека е предвидено дека техничката влада ќе важи за следните парламентарни избори, а потоа ќе биде укинета како модел во иднина. Јавно прашуваме на што се должи овој потек. Дали сме сведоци на подготовка за сценарио за целосна блокада на работата на работната група за изборниот законник? Дали следниот чекор е напуштање на законодавниот дом од страна на претениците на СДСМ со крајна цел бојкот на престојните парламентарни избори? Кога и да се. Ndaj preskonferencës së Znam reaguan nga LSDM, ku akuzojnë Znamin si parti pa ideologji, program dhe qëndrim të qartë politik, duke i cilësuar si satelit të VMRO-DPMNE-s i krijuar për të dobësuar opozitën, veçanërisht LSDM-n. Znam për momentin nuk ka qëndrim për ligjin për ndalimin e shtetësisë së dyfisht. Memov thot se qëndrimi do të jetë kur të përfundojë debati i brendshëm. Sa hipokrizi mund të mblidhet në një parti. Znam nuk ka ideologji, nuk ka program, prandaj nuk ka as qëndrim. Ata nuk e dinë nëse janë qendër apo e djathtë. Në fakt ata nuk dinë asgjë, sepse janë një parti e zakonshme satelit e krijuar nga VMRO, me një qëllim të vetëm, të coptojë dhe dobësojë opozitën. Ndërkaq partia Znam nuk ka dhënë ende një qëndrim për ligjin për shtetësinë e dyfisht, zëdhënësi i kësaj partie tha se do të prononcohen pasi të përfundojë debati publik dhe të ketë tekst final të ligjit. Njëkohësisht nga Znam kanë përsëritur qëndrimin për ndryshime në sistemin zgjedhor, duke propozuar 90 deputet, një njësi zgjedhore, prag zgjedhor 2 deri në 3% dhe ndryshim të financimit të partive politike. Sipas tyre, këto çështje duhet të diskutohen edhe nëse hapet kushtetuta.